Një grup shumë i rëndësishëm i elektrolitëve, përveç acideve, janë edhe bazat. Por cilat substanca do quhen baza? Të gjitha ato substanca që kur hidhen në ujë, rrisin përqendrimin e joneve hidroksid. Pra, në pamje të parë na duken që bazat të gjitha kanë grupin hidroksid. Dhe në qoftë se do ta shënoja në mënyrë të përgjithshme bazën, formulën e bazës BOH, ajo do shpërbashkohi në jone duke dhënë jonet B+ dhe jonet hidroksid. Mirë po, u vurej që jo të gjitha substancat që kishin veti bazike, kishin të pranishme jonin hidroksid. Si pas teorisë së Brønsted Lowryt, atëre baza quhen substancat që në tretësir ujore kanë aftësi të marrin protone të hidrogenit. Atëherë, e tillë është amoniaku. Po të shikojmë amoniakun. Nuk ka grup hidroksid. Megjithatë, kur hidhet në ujë, rrit përqendrimin e joneve hidroksid. Do të thotë që ka veti bazike. Po çfarë ka ndodhur me amoniakun? Amoniaku nga NH3 është shndërruar në jonin amonium NH4+. Si? Ka marrë nga molekula e ujit një proton të hidrogenit duke u shndërruar në jonin pozitiv, jonin amonium. Atëherë, si pas përkufizimit të dytë, amoniaku, me qënë se është një substancë që ka aftësi të marri protone, ajo është një bazë. Dhe baza, pasi merë protonin, shndërrohet në acidin e konjuguar. Do të thotë, joni amonium është acidi i konjuguar i amoniakut. Pse quhet acid? Sepse është në gjendje të japë protone të hidrogenit. Ndërsa uji në rastin ton, meqense ishte dhënës protonesh, sillet si acid, duke u shndërruar në jon hidroksid, që është baza e konjuguar e këtij acidi. Çfarë karakteristikash të tjera të përgjithshme kanë bazat? Të gjitha bazat pa përjashtim janë përbërje kristalore ionike. Ashtu sikurse të gjithë elektrolitët, edhe bazat kur hidhen në ujë apo në gjendje të shkrirë e përcjellin në rrymën elektrike. Letrën e lakmuesit, që është një dëftues që tregon llojin e mjedisit bazik apo acid, e ngjyrosin në blu. Ndërsa fenolftaleinën, që është një dëftues tjetër i mjedisit, e ngjyrosin në të kuqe. Në tretësirat ujore të bazave, pH-i, treguesi i përqendrimit të joneve hidrogen, është më i madh se sa 7. Dhe sa më bazik të jetë mjedisi, aq më e madhe është vlera e pH-it. Pra sa më fort të jetë baza, aq më e madhe vlera e pH-it. Ashtu sikurse acidet, edhe bazat i klasifikojmë në dy grupe të mëdha. Në baza të forta dhe në baza të dobta. Bazat e forta në tretësir ujore shpërbashkohen plotësisht në jone, prandaj reakcionin e shpërbashkimit me një shigjet. Kurse bazat e dobta në tretësir ujore nuk shpërbashkohen plotësisht në jone, prandaj reakcioni i shpërbashkimit me dy shigjeta. Atëherë, duke u nisur nga ky fakt, sasia e joneve në tretësirin ujore të një baze të fortë është më e madhe se sa sasia e joneve në tretësirin ujore të një baze të dobët me të njëjtin përqendrim me bazën e fortë. Kjo do të thotë që bazat e forta e përcjellin shumë mirë rrymën elektrike, bazat e dobta më dobët. Problemi është si të dallojmë ne kur kemi të bëjmë me një bazë të fortë dhe kur kemi të bëjmë me një bazë të dobët. Në grupin e bazave të forta, hyjnë hidroksidet e metaleve të grupit të para dhe hidroksidet e metaleve të grupit të dyta poshtë magnezit. Që do të thotë? Hidroksidi magnezit
nuk hyn tek bazat e forta, por tek bazat e dobta. Reakcioni i shpërbashkimit të bazave të forta gjithmonë me një shigjet. Kam pasqyruar dy prej bazave të forta. Hidroksid i natriumit, i një metali të grupit të parë A, dhe hidroksidin e bariumit, i një metali të grupit të dyta. Hidroksidi natriumit jep një ion natrium dhe një ion hidroksid. Hidroksidi i bariumit, një ion barium me dy ngarkesa pozitive dhe dy ione hidroksid. Ndërsa, për bazat e dobta, mund të themi reakcionin e shpërbashkimit me dy shigjeta, me qënëse shpërbashkohen pjesërisht në ione, dhe me përjashtim të tretësirës ujore të amoniakut, gjitha bazat e tjera të dobta janë substanca pak të tretshme në ujë. Pra, kanë një tretshmëri shumë të vogël në ujë dhe ne themi që janë në formën e precipitateve. Reakcionet e shpërbashkimit në ione, edhe për amoniakun, edhe për hidroksidin e magnezit, me dy shigjeta.